pa, pa. Nga cila zonë vinive? Nga zona Krabës. Sa është kilogrami i qeshisë sot? Kilogrami i qeshisë 3 gjys. Edhe 4 mundohemi ta japim, po s'e marrin. Si shihet nga ana qytetarëve? Kan mundësi që ta blejnë? S'kan mundësi. Nuk kanë. Cila është arsyeja që çmimi është kaq i shtret këtë vit? S'ka që shifare. Pse? Nuk e di pse nuk kanë bën. Nuk kanë bën. Ju nga ana tjetër keni harxhuar, keni harxhuar, aq kemi harxhuar sa s'ka. Kemi punu, kemi hedh plera, kemi hedh spërkat, gjitha shërbimet ja kemi bën, nuk majti që shija fare. Nuk majti. Pra ju shihni qytetarë që vinë pyesin, largohen. Vinë pyesin edhe ikin, ja që shijat janë pa këtu. Nuk e di se si deri. Falem deri shumë.